Zoti shef i komisariatit, efektivi i komisariatit me rastin e 113 vjetorit të formimit të policisë shtetit ndodhet i rreshtuar. Komisar Shehu. Qëndroni krenar dhe autoritar. Godisni fort me forcën e ligjit, të palëkundur nga tundimet personale dhe të patrembur ndaj të keqes. Kjo është e vetmja mënyrë për të bërë krenar veten tuaj, organizatën tonë, por më e rëndësishme familjet tona. Falënderim i veçantë për gjithë ata efektivë dhe veçanërisht për shefin e komisariatit të Delvinës, zotin Troci, i cili sakrifikoi jetën e tij për të shpëtuar jetën e njerëzve dhe banorëve të zonës. Doja t'ju uroja vetëm suksese te kjo detyrë, që është detyra më e vështirë, të themi të drejtën. Duhet t'ju jap një falënderim të veçantë për gjithë punën tuaj të palodhur, si në mbarëvajtjen e ruajtjes së rendit dhe qetësisë publike, por edhe në mbarëvajtjen e sezonit turistik.